Përshëndetje të gjithëve, unë jam Leo dhe në videon e sotshme do bëjmë një sfidë. Sfida është që ne do thyejmë disa rregulla në GTA 5, por nëse policia më ka, do fshi kanalin e YouTube-it. Tani në një rolet janë tre kategori: kategoria e lehtë, normale dhe e vështirë. Le të shkojmë te kategoria e lehtë. Kategoria e lehtë, shohim çfarë do bëj. Oho, kjo qika më e leta te kategoria let. Thjesht duhet të eci shpejt. Thjesht duhet të japas makines shumë shpejt, se shumë e vështirë. Tashi me vuni gati se me këtë makinë do shkojmë shumë shpejt. E di që është shumë e avasht, po ta përvojmë. Qovim sa minje në orë është duhet të makina. A duhet të eci më shpejt. Jemi këtu në autostradë, po kjo makina është që kjo e vashë dhe duhet shumë e vështirë për ne që kapim një shpejtësi të shpejtë. Nisi në GTA 5 është një bakë që mund shko shpejt fare. Ja. Ec. Rregulli i parë u shkel. Kalojmë te rregulli tjetër. Kur fillova videon harroja të thosha që në kategorinë e lehtë do shkelim katër rregulla. Se në kategoritë të tjera do shkelim, në kategorinë normale do shkelim tre rregulla, në kategorinë e vështirë do shkelim vetëm një rregull. A, kjo ishte e letë fare, ta shi thjesht duhet vras një njeri. Nën full erdi dikush ta vras. Po pse? Ue, sa i natë kam këtë lojën. Po të shë vratë. E brava! Ta shi duhet iku. Hajtë që ika policisë. Ndë të shkelim regullin tjetër. Ja të bëjmë tjetërën. Në bëte kategoria e leti pas ka shumë të leta gjonat. Tani vetëm duhet marrë një makinë që është për drift. Edhe problemi jo në zhjiri. Sa po mora makinën time nga garazi. E tani jemi gati për të shku atë të polica të të bëjmë një drift të buku. Jo këtu, e kisha fjallën këtu. Të stacioni policis. Gati për driftin e papajt. Nuk tash se mund kishte kap policia. Edhe kjo regulli u shkel, për këtë regull më është da shumë ko sa ta bëja makinën upgrade, edhe ta bëja me design, ta bëja të shpejt, edhe ta bëja me drita neone, më është da shumë ko. Le të kalojmë të regulli tjetër.
Rregulli i fundit që do shkelim në kategorinë e lehtë është janë tre më të vështira. Ah, ky është i qys mraju titra që të përplasen një makinë police. Kjo është për shkakun, ky rregull i këtu është që të vrapoj afër një polici, s'është ose ta shtyr. Ky është ky rregull. Do marr një makinë për siguri se mos më kap. Kjo është i qikë, u i s'pas ka asë një pelicë. Kjo përgjia besu se do jetë i qikë e rezikshme kjo që të pojë. Më duket se ka dalë një policë. Ja të bëjë qikë në dy gjia. Kjo që ka policë. Do të pakoj di kuptej. Sa frikan të apikat. Are you fucking blind? Probably flunked out of school. Gaz. S'm kapi policia. Dhe me thënë kjo gjësë ishte dhe ashtë shumë rezikshme se sa që mendoje. Aj, tashi do shkojmë të kategoria normale, ku gjërat vështirësohen. Le të shkojmë të ruleta. Tani jemi të ruleta normale. Qa do na pije? Shpëtumë. Po që qyrë nara të kategoria normale sjesha për me vra një kafë. Tani... Shkoj të vrasht qinin e këti i Franklit. S'kena zhiti tjetër pasaj. Ta shi arrita në shpi. Si ta vra... Vësh këtë qopi. Këtu duhet tjetër. Another big ass mess on my property. Chop, I gotta train. Me bë vetëm një gjë. E vetë një gjë që të bëjmë është vrasim çopin. Se nga që sa të gjimë në i kafsh tjetër, e vrapa. Ue, duhet ta kisha vraj qik më lakë se vdicja dhe vetë. Po shi qyre ku më lunë makinën të garaj di shpis. Se po mos ta kisha lunë aty, do i kisha hunë. Ka më gju qita të lekë për atë makinën. Letë kalojmë të ruleta. E të qokëm se qëfa regulli do në bi që të thyëm. E tashi, i shata bina një letë. Stop. Po shuqyë. Këtë regull, në këta pesna duhet trevëri. Sepse trevëri ka helikopter dhe avion. Po ne duhet bëjmë helikopter sepse është me thjesht. Regulli është i thjesht. Ky regull për të shkelu është i thjesht parë. Tani duhet me ullë, e shi qik i vështirë duhet me ullë si për stacionit policisë, se është da qik vështirë. Ecë, edhe pak, e mësëm. You are flying in restricted airspace, turn around immediately. E mësë. Shushur kom bliza që të lukë të tërë.
Wait, we are airborne and en route. Ne mund kemi një avantaj ku se kena i një helikopter të shpejtë dhe nuk mund të kapin dhe. Dispatch, I need a location for this guy. Do të hypi lartë. Air support has lost visual. Do të hypi shumë lartë. Ikëm policisë le të shofim se kush është rregulli tjetër. O kjo është i qik e letë. Ju i qik po shumë e letë. Ky rregull është i thjeshtë, thjesht duhet ta përplas një makinë policisë, por kur them ta përplas, do të përplas shumë lehtë. Thjesht ata po i çik. We are all about that medication over here at Flatline. Do të thotë ti dashë vështirë. Shumë. Tani do kalojmë të kategoria e vështirë. Shofim që do nga bi. Shpëtova. Opa, dyja. Tashi duhet ikim policisë. Shqyr kanali im shpëtova kanalin tim të YouTube. E ka që ishte dhe videoja për sot, nëse ju pëlqeu bëni like dhe subscribe. Për më shumë video të tjera si kjo. Mirupafshim.